Mirë se erdhët, jemi gati për të vijuar me recetën e dytë, 9:35 minuta shënon ora në këto momente, faleminderit shumë që jeni me ne. Sollëm një variant shumë të shpejt dhe të thjesht të një byreku me djath, me dy lloje djathrash madje. Tani do të shkojmë tek një tjetër recetë, ku zonja Vjollca na tha se do të ketë pulën në fokus, saktësisht krahët e pulës. Një 6 copë, i hoqëm kockat, hoqëm lëkurën dhe i kemi prerë në copëza. Tani këtu kam lëngun e pulës, lëngun e mishit që zjevëm dhe në këtë tigan do të hedh pak vaj dhe pak gjalp. Ja, 2 lugë vaj, ulliri gjithmonë edhe një lugë gjalp. Unë po shoh recetat e tua, zonja Vjollca. Vazhdo shikoj. Dhe keni kaq shumë lloje suprash tek libri. Po. Mund të gatuani cilën të doni, me bizele, me të brëndshme, gjeli deti, krem domate, mish të grirë, hikër, perime, me thjerza të verdha, me thjerza domate, plot ka. Pra këtu është seksioni i supës, pastaj ka dhe gjërat të tjera pa tjetër. Shikoni. Sa të mira që janë. Po, sigurisht, kur bën një byrek, zjedhja është e juaja. Se ju ndoshta e keni bërë një ditë përpara këtë supë. Dikush tjetër se ka bërë, mund ta bëj sot. Mund të bëni një supë me domate, do ta rekomandoja papërhën, çik më vonë, se duhet të jenë domatet shumë të pjekura. Dhe ato shumë të pjekura, ato shumë cilësore janë me një çmim shumë të shtrenjtë për të bërë supë. Tani. Presim sa të bëhen të buta të mira të pjekura, se tani janë sa nga domate si kokramolle. Këtu do të hedhim 2 lugë e gjysmë me miell. Ja 1, ja 2, ja dhe 1 gjysmë. E ka urdisim miellin. Së bashku me hudhrat. Ti shtypim? Po, do të shtypim. Të ndimosh? Të ndimoj unë direkt. E kemi këtu duke të këtë. Shojmë edhe grafikën ndërko që unë do të shtyp hudhrat dhe zonja Vjollca do të skuq miellin. Çfarë na duhet për këtë supë pule? Supë me krahë pule dhe hudhra, na duhen 400 gram krahë pule, një lugë gjelle gjalp, na duhet vaj ulliri rreth 2 lugë gjelle, kemi 5 thelpi hudhra. Po duhen një hudhra mirë. Ja dhe pak kripë këtu. 2 lugë gjysmë miell, 2 gota qumësht, kemi vazhdojmë me 3 gota lëng pule, do të apërdorim atë lëngu që ka zirë zonja Vjollca krahët, për të përftuar lëngun e pules që do t'i apshije shumë të mirë recetës. Kripë, piper dhe bukë thekur për servirje ishin 2 përbërësit e tjerë, se ka mëndjen edhe të byreku, se mos përpishet shumë. Buka thekur është alternativ, mund mos avëm farek, mund të avëm me bukë kur nuk kemi byrek. Kur kemi byreku, nuk është në vajë që të vëmë edhe bukën. Po, këtë drejtë, se brume, mbrume, pastaj. Supa me hudra mund të bëhet kështu siç do të bëjë unë sot, por mund të bëhet dhe me perimet të ndryshme që vendosen brënda, presh, karot, qep. Unë sot bëra zjedhin që të bëjë kështu nga më të thjeshtat. Hedhim dhe hudrat këtu dhe në kontakt me ndyrën që me njëherë e aromatizoj edhe miellin edhe ndyrën pra i dha një aromë shumë të këndshme. Kjo hudra sa këshu veç sa nuk e ka aromën që nuk e dëshërojmë edhe dëshërojmë shumë këndshme dhe sidomos me pul ka një kombinim të mrekullueshëm. Ti bëj dhe këto që më mbetën dhe të t'i japë direkte. Në me japësh pak a pakur? Po, miellit nuk t'i japim gjyre. Do t'i rrim këshu ke koka. Geci. Shpresoj mos t'a thyej. Pris një pak se ngeci kundra. Hajt, mjafta. Nuk e kalo kam dhëtë. Ua, që parte kjo? Që nga hudhër kokë fort. Ka problem, nuk e vendosim atë sofën që nuk është në shumë.
mbeti një copë e madhe, e fortë. E heqim, mjaftam. Mirë. Tani, fillojmë dhe shuajmë pak nga pak me qumësht. E heqim miellin. Po, se e vetë e heqim tani. Dhe la e pak duartë. Ta bëjmë një supë me krahë pule, që në fakt e bën edhe shumë ekonomike, se aromën edhe shijen e mirë të pules dhe vlerat e pules mund t'i marrim edhe përmes atyre krahëve në një sasi të vogël për të gjithë familjen për të bërë një super supë të shijshme. Kremoze besoj do dal pak kjo. Po sigurisht. Se ka dhe miellin, kështu që do të trashet pak. Ato copëzat e bukës i heqim, a? Ja, pra i kisha, mund t'i kalojmë në një çik gjalp, ose në vaj ulliri, edhe i skuqim, po i heqim. Kush dëshiron, ne kemi byrekun sot. Kemi byrekun. Si variant dhe po e lëmë më njan. Pra nëse dëshironi të kombinoni, bëjeni kështu. Të dyja recetat në një ditë shkojnë perfekt. Mirë, ta shohim një material në zonja Vjollca, si thua. Po, patjetër. E shohim një material. Kemi ftojnë një frut shumë interesant, dimror. Të shohim pak se çfarë vlera ka, pse duhet ta konsumojmë, ç'të mira na sjell dhe më pas rikthehemi për të vazhduar edhe me përfundimin e recetës, po të shohim pak si është bërë edhe byreku. Ftoi është një pemë frutore e viseve të ngrohta, ndërsa farat e tij përdoren gjerësisht në mjeksi për të prodhuar ilaçe. Njerëzit e përdorin ftojin si frut organik ose si pluhur, ekstrakt apo çaj për problemet përfshirë dhimbjet e stomakut, inflamacionin gastrointestinal e të tjerë. Ftoi përdoret gjithashtu dhe për ftojen ose gripin. Megjithatë, vlerat e vërteta të ftojit mund t'i merrni duke e konsumuar atë si frut organik bashkë me lëkurën, duke qenë se është i pasur me lëndë të shumta ushqyese, si vitamina, minerale, përbërës fenolik, antioksidues dhe fibra distike, thuhet në studimin e Mayo Clinic. Disa nga përfitimet shëndetësore të ftojit janë ulja e kolesterolit, forcimi i sistemit imunitar, parandalimi i sëmundjeve gastrointestinale, lehtësimi i inflamacionit, ulja e tensionit të gjakut, parandalimi i alergjive të ndryshme, përmirësimi i qarkullimit të gjakut e të tjerë. Ftoji është një burim i pasur me vitaminë C, zinc, kalium, hekur dhe fibra dietike, por ai gjithashtu përmban elementë organik dhe ushqimor që ja shumëfishojnë vlerat shëndetësore. Ndihmon në rënje në peshë. Një mënyrë e mirë për të përshpejtuar metabolizmin dhe rënë në peshë është të përmirësoni tretjen. Ftoji është i pasur në fibra dietike, lëndë ushqyese, këto të cilat ndihmojnë sistemin tretës. Do të keni më shumë energji dhe do të humbisni më shumë peshë duke përmirësuar shëndetin digestiv. Por përveç se ndihmon në procesin e tretjes së ushqimeve, ku e facilitojnë dhe fibrat dietike, mund të ndihmojë gjithashtu për të parandaluar një sër gjendjesh gastrointestinale si sëmundja e zorrës së irrituar ose divertikulitin. Kujdesi ndaj lëkurës. Nivelet e larta të antioksiduesve dhe vitaminave tek këto janë shumë të mira për të mbajtur të shëndetshme dhe të re lëkurën. Antioksiduesit parandalojnë dëmtimin nga radikalet e lira në lëkurë, duke parandaluar kështu shfaqjen e parakoshme të rrudhave, njollave dhe mbrojtur lëkurën kundër rrezeve ultraviolet. Rregullon tensionin e gjakut. Kaliumi është një nga mineralet më të rëndësishëm në trup, pasi mban në kontroll tensionin e gjakut dhe ndihmon për të transportuar lëngjet në qelizat e trupit. Sa i përket tensionit të gjakut, kaliumi ndihmon në relaksimin e enëve të gjakut dhe arterieve, duke parandaluar kështu sforcimin e sistemit kardiovaskular. Kështu mund të ulet rreziku për zhvillimin e sëmundjeve të tilla si arterioskleroza, sëmundja koronare e zemrës, sulmi në zemër dhe goditjet në tru. Ja, ky ishte materiali për ftojnë, ne do të fokusohemi edhe një herë tjetër tani tek receta. Të sjell ujë të nxehtë. Po. Tani e bëm miellin si bechamel, por ka dhe hudhrat këtu. Këtu është lëngu pulës që ne e kemi kulluar. Dy gota mesatarisht. E lëmë aty, e shohim tani si do rjetë konsistenca. Dhe këtu, nëse ju pëlqen, ka që trash, sa do tjetë, mirë, nëse s'ju pëlqen, mund të aholoni dhe më tepër. E provojmë shijen me kripë, si është kripa, një minutë,
Ta shikoj çka kremi është. Si ka dal. Ja. E mirë zonja Vjollca besoj. Duhet ke dal shumë mirë. Jo e mirë. Është pak të thua që ka dalë mirë. E shkëlqyer. Unë me masat që kam bërë, nuk është, për mua nuk është nevoja që t'i hedhi më ujë. Në rregull. Që del pa kremozë, se i shkon. Krem. Shohim jo, jo pure, ha? Tani ja. Hedhim edhe copat e mishit këtu. Do ta kujtojmë pak edhe grafikën e recetës së dytë, se çfarë na u desh. Dy të verdha veze ke aty zonja Vjollca vetëm? Si? Vetëm të verdha veze kisha aty? Po, vetëm të verdha veze. Këtë ta marrim se nuk na duhet. Mirë, propozoj të shohim pak grafikën. Ndja ku e kemi, supë me krahë, pule dhe hudhra. 400 gram krahë pule. Kemi një lugë gjelle gjalp. 2 lugë gjelle vaj ulliri. 5 thelpi hudhra. 2 lugë gjysmë gjelle miell. 2 gota qumësht. 3 gota lëng pule. Kripë piper i zi. Dhe buka e thekur, nëse nuk do bëni byrekun, mund ta zgjidhni ta servirni dhe me bukë të thekur që e kaloni pak në vaj, si thotë zonja Vjollca dhe ose gjalp, po, dhe sa për të aromatizuar dhe shoqëroni, pra, për ta dhënë atë të shijen krokante, po kur kemi një super byrek në furrë, pse ta bëjmë atë punë? Ja, ku bë. Zonja Vjollca, me qënë se ke dhe emrin e një luleje. Po. E di njëherë si i thotë qunim Vjollcës, ngjyrës Vjollc? Si i thotë? Voç. Voç. Po sa faktikisht voç im thonë dhe më. Sa vdes unë bretët folërë në zotë ashtu i vogël. Tani i thotë, për lullet, qëfar impakti kanë? Kanë një impakt direkt, thotë, në lumturin që ne ndjejmë. Është një studim të cilin kam zgjedhur të sjell dhe faktikisht është i përshtatshëm kjo ky impakt i luleve në çdo mosh, në çdo gjini. Pra sjellin lumturi te kushdo në cilën do mosh. Gjithashtu kanë një efekt shumë pozitiv në gjendjen tonë emocionale. Ato ndikojnë shumë në uljen e depresionit, në uljen e ankthit dhe na bëjnë të ndihemi shumë mirë dhe të ndihemi kënaqësitë e jetës. Nëse na sjellin për shembull një tufë lule, ç'është e vërteta, ndihemi kështu mirë, sikur harrojmë një mërzitje, po për këtë dhelemi në kuptimin e mirë të fjalës gjithmonë. Dhe krijojnë një lidhje shumë intime, krijojnë pozitivitet, krijojnë marrëdhënie thuajse familjare. Prandaj dhurohen lule në rastet më të mira kur kemi një ditëlindje apo kur për shembull një djalë, një vajzë që i dhuron lule dhe mos keni turp çuna kur dhuroni lule. Se ka ca çuna që e kanë problema të mbajtjen e tufave me lule për shumë rrugës derisa të shkojnë te partneri e tyre që po njohin. Nuk e besoj. Brezat më parë, këto breze tani janë. Çfarë thua me zonja Vjollca? Nuk e besoj. Ja ti pyesim, keni turp juve të dhuroni lule? Po pse? I vjen kështu siklet? Mm, thot Arbri. Kështu ashtu Dean? Bravo Dean. Deani thot jo. Gabri diu që thot jo se është romantik nga natyra. Nuk ka nevojë ta pyes fare. Nuk e di nëse do më thotë ndonjë nga djemtë të tjerë ndonjë gjë, po unë shoh një lloj ndrojtjeje. Apo ka qelluar ai imi kështu. Se joti kështu është? Ai kështu jot? I vjen pak kështu siklete, u tha thot tani triun marr lulet ecë me lulet dor. Kur? E kanë çik pes dik të pjesën e luleve. A ma shini që ka efekt shumë pozitiv në fakt. Edhe ju bëftë mirë. Lulet tona vjollc. Si zonja Vjollca, të bukura. Që kemi këtu? Si e bërë ti kështu bukur? Zonja Vjollca e shikon? Është pjekur? Po tem që po. Ta nxjerrim atëherë. Të mos të digje, mama. Ja, ku është. Super e shishme. Sa ndihet e radiafit. Po mirë, këtë kur mund ta provojmë ne? Duhet ftohur? Tani ti, qoftë se e zonja ta hash tani, unë nuk e ftoh fare. Ti vetëm haje. Sfide vështirë, po.
Po e prisë se do bëjmë foton, se e dimë që do bësh foton në fund si gjithmonë. Ah, sa i mirë ka dalë. Kam qenë të lagur ato gjitha, mos u shqetësoni, është si peta sipër që është kërce. Shohim pak grafikën e recetës së parë, regjia. Më ndihmoni një çik se mund të kem zonja që kanë ardhur me vonesë, thon çka bër Vjollca aty, ta lexojmë bashk. Çfarë do t'ju duhet për ta bërë variantin më të shpejt dhe më të thjesht, pra për të sjellë një byrek të shijshëm në shtëpi për familjen. Ja ku e kemi. Na duhet vetëm gjysmë pako me peta, 200 gram djath i bardh, 200 gram djath i verdh, një tuf majdanoz, 500 ml qumësht, 3 vez, një lukafe piper i kuq, 50 ml vaj ulliri, një lugë çaj susam dhe kripë. Kjo është receta, ne do të shohim së bashku një material tjetër tani, sigurisht gjithnjë në kuadër të ushqimit, për të mësuar gjëra të reja, për të shuajtur kureshtjen, për të rifeksuar rëndësinë e konsumimit të disa produkteve. Ah, sa i bukur ke dalë, shumë i bukur, më tërheq shumë vëmendjen ky byrek. A e shohim dot materialin, meqense ne kemi minuta bollshëm, edhe gjithnjë e shfrytëzojmë këto hapësira për ta kaluar sa më mirë dhe për të marrë informacion. Rikthehemi vetëm pas pak. Të gjelbra të trumzës të rreshtuara me zbarishteve të tjera janë nga më tërheqëset për syrin, por mbi të gjitha vlerësohen si magnet natyral i vlerave mirëbërëse për organizmin e njerëzit. Të lashtët e konsiderojnë atë si simbol të kurajës dhe sakrificës, por trumza është më tepër se kaq. Kjo bimë shumë vjeçare, gjysmë më shkure me kërcel të gjatë me rënjë të shtrirë, ka efekte të jashtëzakonshme në luftën kundër mërzitjes, trishtimit dhe stresit. Ndihmon fort në sistemin riprodhues dhe përmirësimin e tretjes. Barishtja është e pasur me vitamina dhe minerale që janë të domosdoshme për mirëqenien e njerëzit. Ajo e ka vendlindjen në Evropën Jugore dhe në Mesdhe, duke e bërë Shqipërinë një nga vendet më natyralisht të pasura me këtë bimë. Vlerat e trumzës janë të shumta. Trumza ka përbërës aktiv të njohur për aftësitë në parandalimin e sëmundjeve dhe përmirësimin e shëndetit. Trumza përmban timol, një nga vajrat më të dobishëm esencial. Ky vaj është antiseptik dhe lufton mykun. Trumza përmban antioksidantë të shumtë si zeaksantin, lutein, pigenin, narinengenin, luteolin dhe thimonin. Barishtja kur është e freskët ka një prej niveleve më të larta të antioksidantëve mes barishteve. Trumza është plot me minerale dhe vitamina, është një nga burimet më të pasura të potasiumit, hekurit, kalciumit, manganit, magnezit dhe seleniumit. Potasiumi është një përbërës i rëndësishëm i qelizave dhe lëngjeve trupore që mbajnë në kontrol rrahjet e zemrës dhe tensionin e gjakut. Mangani përdoret në trup si një faktor ndërveprues për enzimat antioksidante. Hekuri nga ana tjetër është i nevojshëm për formimin e qelizave të kuqe të gjakut. Kjo barishte është e pasur me vitamina B, beta-karoten, vitaminën A, vitaminën K, vitaminën E dhe acidin folik. Trumza plotëson 27% të dozës rekomanduar ditore të vitaminës B6, e cila mban lart nivellet e neurotransmetuesve në tru, që luajnë një rol në zvogëlimin e stresit. Vitamina C ndihmon trupin e njeriut të krijojë rezistencë ndaj infeksioneve dhe radikaleve të lira që shkaktojnë inflamacion. Zonja Vjollca po bën prekjet e fundit tek supa, i ka shtuar këtë gjalpin po të skuqur. Unë e doja gjuhën me qëra fjallë. Tani, ja. Jam përvëlluar me si po flasë. E shikon një konsistencën, sa është, ja. Ka lezet të kaq. Është fix, as më hol, as më kremoze sa është. Tani si përfundim e doja gjuhën ti, po A pata mundësi që ta shijosh si ishte supa? Jo, ajo ishte shumë e mirë, po i kam ndjekur të gjitha rrugët nga kalon ushqimi, se ishte super e nxehtë. Doje të haj edhe byrek? Doje edhe byrek direkt. Po ai do të gjej një mënyrë pak më vonë që ta. Po pak më vonë do ham gjithë, jo vetëm ti. Kështu që nuk do ta lëpë. Byreku është bërë special. Të kërcitje në Zoja Vjollca në ajë kurse. Kërcitje, e po shofë poshtë, a shpjekur poshte. Perfekt, s'ka fjallë fare.
Bëjeni këtë variant më të shpejt të byrekut me djath. Ashtu si që thashtë edhe në hyrjet programin, ne nuk do t'jemi bashkë pas orës 10, duke qënë se ka nisur fushata, është periudhë zgjedhjesh dhe duhet me patjetër që të gjithë qytetarët të jenë të informuar me gjithë çka në lidhje me fushatën zgjedhore dhe të zgjedhjet të cilat i presim muajin e ardhshëm. Me siguri ju doni të dini se cilë të jetë programi politik i se cilës parti, ndaj është koha e tyre të na tregojnë në fakt se çfarë kanë menduar për ne, për qytetarët, për ne të cilve na shërbejnë. Dhe atëherë, me datë 25, ne do të vendosim kush na pëlqen, atë do të votojmë. Kush do të shërbejë si duhet, atij do t'ja japim votën. Se unë kështu e konceptoj, zonja Vjollca. Politikanët janë në shërbimin tonë. Unë jam lodhur duke konceptuar kështu, po... Rezultati... Unë lodhur duke konceptuar Rezultati, po... Sepse kam një jetë që kam shkuar ke kutia votimit për të votuar. Ke votuar gjithmonë, apo ke hequr në njerë dore ke shtyrë? Asë njerë s'kam hequr dore. Brave, do më thënë e ke shfrytzuar të drejtën tonë. Kam qënë një qytetare mëse regullt për këtë punë, por... Hiqë. Imi lodhur të ke konceptuar më knaqe. Kemi mbërritur në fund, kemi mbërritur në fund, në këto minutat, sekundat fundit, ne duam t'ju falenderojmë shumë që keni qëndruar me ne, që prej nisjes e programit, mbyllet kjo javë, nis fundjava, që me siguri do t'jetë e bukur për të gjithë jo, shijojeni në maksimum. Na bëni subscribe në YouTube, atje ku ju shihni sa herë të dëshironi videot e zonjës Vjollca, recetat e saj, dhe i përgatisni kur të doni ju. Pa tjetër, ne presim edhe fotografit në rrjete sociale, sepse na pëlqen dhe na bëhet zemra mal, kur na thoni që e bëra dhonë dhe më doli shumë e mirë. Mua më thonë. Po pra edhe unë knaqem, dhe pse nuk i sjellun recetat, po edhe unë knaqem, si asistente këtu. Të lumë shënduar, zonja Vjollca, nuk e di çdo bësh të fundjavë në një gjithë bukur? Pushim. Pushim. Kjo është gjëja më e bukur që mund të bëjmë. Po që diellë unë bëj shumë pushim. Diellë do jetë, më duket po, dhe do të shijojmë. Edhe sot e mëngjesi ishte me reze diellë. Bëj pushim, do më thënë që s'dalë në diellë. Mirë, po pra, rehatin tonë. Ju përshëndesim të gjithve. Bashkë miru papshim.